Faleminderit shumë që keni gjetë kohë me ardhë edhe ju për ftesën. Unë i mora dy shembull shumë thjesht prej parafalësve të mi, domethënë janë prej Tafilet, i cili përmendi një aktivizëm domethënë para luftës, nëse nuk gaboj, në kohë kur ka qenë situata shumë e tensionume, që ka paraqitur luftë. Atëherë ka pas aktivista politik, domethënë nuk kanë pas aktivista partijak, ka qenë i kauzë ndërtume edhe aty ka ngartu nga vetes si aktivist politik me mendim çfarë doshëm, edhe një prej kenanit i cili përmend që është një pasivitet. Edhe kësaj ka paraprit diçka, domethënë gjithë këtyre viteve, është një farë lloj shoqëria jonë është në epokën e tranzicionit, edhe këto janë dy aspekte që të rinjt në ne, sa i përket traditave, janë një komunitet shumë i marginalizuar, për shkak se na ende jemi deri dikush është një patriarkale dhe shumë pak gjën të ri që kanë mendim ndryshe prej mendim politik ndryshe prej babës vet, që kanë edhe ai të njëjtë, shumica shkojnë linjë të njëjtë, edhe kemi rastin e institucionalizmit, i cili të rinjt janë përsekutuar. Për shembull, nëse na këtu paramesh jemi pajtu gjithë që rinia është pasive, për shkak se vet edhe domethënë titulli i këtij sallonit ka qenë rinia pasive, shkaktar të sfidat, përpara se me dalë për hapat e mëdotjeshëm, do të më ditë pse ka ardhur te ky lloj pasivizimi. Për shembull, unë nuk pajtoj që është pasive, për shembull, nëse shkon me këshir forumet të trimve nëpër parti politike, është aktivitetin e madh tyre që kanë. Edhe kjo aktivitet domethënë një i ri, më shumë joshët prej projekte të partive politike sa për projekte të institucioneve. Edhe kjo neve na bën me mendu që mos institucionet e kanë bë partijake çdo, domethënë ata që janë bashkë institucioneve kanë bë partijake çdo dikasta që udhëheqin. Edhe kjo në ne, domethënë ndaj këtij ndryshimi do të disa masa më radikale, për shkak se nuk mundesh ti me gjetë shkaktar çapo të vjen deri te kjo gjendje kur në fakti mishron me institucionin. Institucioni për shembull nuk ka arrit edhe atë publikën e një triut, domethënë ai për herë të parë bëhet publikën bankat e shkollës fillore. Edhe faktikisht ai mëson për publikën, për një karik që nuk bën me thy, për shkak se ndrimi tjetër ka më përdor çat karik. Edhe pse nuk guxon me thy, është që ka një autoritet, në drejtori shkolle ka një autoritet tjetër, edhe kështu shkon me radhë. Domethënë ai mëson autoritetin edhe përgjegjësinë ndaj autoritetit. Fatkeqësisht nëpër shkolla, domethënë institucionet kanë instaluar si fryme që të rit nuk mësojnë për autoritetin institucional, por mësojnë për autoritet partijake. Kështu që e kanë gjujt përmas institucionalizmin, edhe kjo ka prodhuar këtë gjendje që të rit janë shumë pasiv. Të rit i gjen aktiv në disa organizata jo qeveritare, por faktikisht në ato organizata jo qeveritare shetjat fatkeqësisht po them është një farë lloj instalimi të feudalizmit, për shkak se aty janë të udhëhequra vetëm prej dy entiteteve kryesore, prej jetëgjatësisë që udhëheqin ato organizata edhe prej fondeve. Njëri nëse nuk i ka lidhet për me arritën e jetëgjatësi në një organizatë qeveritare, edhe nëse nuk e ka fatin me përfituar ndonjë pak prej projekte, ai automatikisht bëhet pasiv. Faktikisht tek dorë vet. Edhe kështu ka kontribuar në vullnetarizëm të përgjithshëm, edhe mungesa e përgjithshme e trinjve është pse ata nuk janë aktivistë politik. Ka shumë faktorë, ndërto janë partit, janë institucionet, që janë edhe OJC-t, edhe organizata ndërkombëtare, për shkak se i riu aktivist nuk bëhet, vetë janë pjesë organizata ndërkombëtare, por ai i riu nuk bëhet aktiv vetëm se punon në institucion, bashkëpunon me një OJC, por bëhet edhe si për investimeve tuaja që vijnë përmes organizata ndërkombëtare, por situatë një pikturë më të përgjithshme, do të thonë ai bëhet pasiv konkretisht edhe direkt për institucionet. Mas ne ka edhe faktorë shumë tjerë indirekt. Kaq për fillim.